Në fakt, ka dhe disa çështje të cilat, duke se janë në sirtarët e SPAK-ut edhe her pasere rikthehen në vëmendje, ndryshe nga disa të tjera që ndoshta punohet me një lloj intensiteti tjetër dhe përfundohen më shpejt. Edhe për këtë do isha më fakt kurioze për para se dalë të çështje se si bëhet, po themi ajo, si ta analiza edhe ndarja që bën SPAK dhe prokurorët, sa i takon shpejtësisë në një çështje dhe ngadalësisë në një tjetër. Ka shumë faktorë që varet. Shpejtësia, ngadalësia, apo ku diun nesëria e një çështje konkrete. E para, vendimarrja gjithmonë është e prokurorëve që jetojnë çështjen, se janë totalisht të pavarur në vendimarrjen e tyre. Lidhet pa diskutim me nivelin e marrjes prove, lidhet me kompleksitetin e rastit, lidhet me faktin nëse ka apo jo persona të arrestuar, sepse nëse do ketë persona të arrestuar, patjetër ka shumë afate të kufizuara që duhet t'i japësh zgjidhje çështjes. Pra ka shumë faktorë që ndikojnë, ligji nuk parashikon ndonjë listë se kush duhet të ketë përparësi apo jo, por prokurori është i detyruar që të gjitha çështjet që ka t'i trajtojë dhe t'i japë zgjidhje gjore. Pra nuk është se po themi e vendos kreu i SPAK se cila çështje do hetohet e para dhe ka më shumë nuk ka një parashikim ligjor të tillë.